Likuides kishte për qytetarët e tij, për kontributin e tij. Më dok shumë e bukur. Për jetim shumë e mirë. Në fakt ne jemi të bukur muhabet filozofike politike, që është kënaqësi e veçantë, në fakt me të pa në këtë dimension. Folim pak më vonë për kunatat e për këto se besoj që jo, unë ndeshta me lidhje edhe për ne, për përgjigjen e mahershme që nuk e plotësova. Kur the cila ishte përgjigja për këngët për njerëzit që të kanë pa. Thjesht, do më thonë që janë inspiru nga konga. Unë do t'a lidhë me pare nja 3-4 dite kom pas një nej kështu, ashtu e rastësishme dhe që loja për meje ambasadori i Egjiptit. Dhe unë me insistimin e atyre që ne ishim bashk, dola me këndu kongën mora fjallë dhe Gjamadani via. Kur e këndova Gjamadani via dhe kur ula tha, oh, po kjo konga është të vajzës time. Unë nuk befasova. Që 6 vite tha, vajza ime shku në shkollë dhe për ditë e kënër këtë këtë kongën në Gjamadani. Komunista dhe unë e me mësu, më bërdi shumë mirë. Ishtë ambasadori i Egjiptit në Tirana, po? Në Tirana. Nëse ju duhet, kjo dhe thonë. Fantastike. Që i bje që është konga që çdo kush e mëson. Mirë, po flasim pak për të ardhmen, besoj që do të kemi sërish një koncert nga Shkurt e Fejza, apo do të kemi nderin vime ta shijojmë, ta përjetojmë. Po tash unë gazetare nuk jam. Unë jam këngëtare. Natyrisht, emision ti nuk e kam në mend, po. Edhe di me kënu edhe do të kënoj deri sa të mundem. Tash jam në prag të 50 vjetorit të karrierës. Është një gjysmë shekulli që po frigojmë bile kur për përmeni me thonë dhe. Pesa. Edhe po mendoj me realizu, fillimisht kam mendu dhe kam përkrahjen edhe të kryetarit bashkisë Tiranës, Erion Velijaj, të cilën e falenderoj, do të bëj një koncert në Tiranë në fundin e dhjetorit. 10 ditë në fundit dhjetorit. Pastaj do të vazhdoj për me mbyll 50 vjetorin me kismet në Prishtinë. Do të jetë i hapur koncerti, do të jetë në shesh, si është mendu, po mendoj, apo do të jetë në... Me thënë drejtën është... Me që po flasim për fund dhjetorit, po lidhet me festat e fund vitit, apo? Po, jo, koncerti do të jetë në sallë, po...